Ky është shkumbin limoni, njerëzit kanë filluar të njohen si artisti I rrugëve. E krejt kjo ka një arsye. Ai merret me fotografin për vite me radhë, në stilin e modës. Por për një lloj tjetër të fotografisë, atë të street style photography, ai ka filluar të mirret me të që nga viti 2012. Kështu duke na sjellur jetën në rrugët e Prishtinës dhe vendeve të tjera përmes fotografive mjaft artistike, të momenteve të ndryshme të njerëzve që ai takon. Bile pa e kuptuar ata fare që janë bërë objektivi fotografit në fjalë. Ne u takua me atë dhe u shoqërua me të gjatë një dite në Prishtinë për ta parë nga afër mënyrën se si ai fotografon të tjerët, pa e kuptuar ata fare. Me shkumbinin e kalum një ditë bashkë me të, në fakt e kesh një pjesë të cojna, dhe të bu fotografi që shbën zakonisht, një arti rrugës I fotografis, mu në me thonë kështë që e ke njësë prej 2012 nëse s'ga bëj, dër 2007 e ke fillu përgjithësi karrierën si fotograf. Si fotografi në rrugë, kështë me njerëz të rrugës, street art, as që shpëthu... Street fotografi. Street fotografi. E ke njësë për 2012-ës. Përgjithësi, ku ka linë kjo ide dhe pse ke doshtë me dollë në rrugë, mi fotografu njerëz të dhe qytetartë, në përgjithësi në gjarjet, ftyrat e njerëzve, në gjarjet e njerëzve në rrugë? Street fotografi, në ashta nuk e përkofizant aman, që ka ndohë. Kitë gjondër fotografis. Êshtë gjondër që në vene tjera u zhvillu shumë herë, dikon vitet 1930-1940, po kove të fundit ka fillu më bo shumë popularizu. Ka pas fotograf botënor, Bruce Gilden, Dajto Mariano, që kam pas një influence të modhe në zhvillimin e kësoj fotografi, dhe internet kjena se cili, mujna me pas që apo ndodhë të këndodhë. Të nama shumë gjithmonë ka pas interes për fashion, fotografi, shondre tjera të fotografisë për zesi. Jo, kjo loj? Jo, kjo loj ka këtë gjangetësje dhe së përdi me sa informata ka më ne, unë jëmë I pori që ja këmë gjizë. Ka që ta shja ka njësë, mas me, ama jo bashkë qashtu që shdut, se përdorin teknika tjera, shambull. Nuk mundet më qujë street fotografi nëse fotografon 7-8 metra lërë me tele lens si kur sniper për me shku me fotografu, jo, dvy një lens sa ma I shkurt, me konë sa ma vër subjektit të në cilin përdo me fotografu, edhe për me kop qatë moment, qatë emocion, qatë vend. Okej, shumë mirë, ti për këtune dyja fotografon edhe fashion, sigurisht e këta e ke fillu me fashion fotografi ma për para, që është në 2007-ën, apo? 2007-ën, po tash në 2012-ën e ke njësë këtë pjesën tjetër në rrugë, street art fotografi, cëla është aje që ty pëtë flenë ma shumë tash, a e ke gjithë halo, a e ke do pjesën që tjetër ma shumë a ju? Që shë përvena me arët Bruce Gilden e ka një thonje, një pjesë e fotografëve shkojnë në studio, a pjesët tjetër dollin në rrugë. Dollin ata që kanë qepër me po jetën, që ka pëndohë, edhe me pas qyru realitetin. Êshtë realitetin, se dyqysh së përgadit dhe taj me dollin fotografi? Kërgja, ti në rrugë një regjisor, e njerës që kalojnë a nejë, na jenë aktor. Ti e dirigjën krejtë edhe e kinë ashta 500 atë sekundës për me kapë që atë skenë. Ndodhë ka njerë, nuk shkanë që shdojtë, paramendojnë skenën ma ndryshe, njerës për me ardhë. Ndurët që e ndrujnë drejtimin dhe shkaj keqë smujte për me bo. Po, është një zhondër I fotografisë ko gjeshtje për me bo si dhe mës të na. Kumë bo fotografi edhe në vene tjera në Turki, Kroaci, po si të na që është fëtirë nuk është kërkoneqë. Se, pëse? Edhe në Shqipni është ma letë për me bo street fotografi së të na. Pëse të na është ti? Mentaliteti, që është dhe e kanë ato, nështë juve ju ka ra, kur dillin me morë një intervjist, dillin me ka mjerë ke ti, kim do anena, do kënena futi, po të në
çfarë do më bëu. Kjo është e mira që ti ndoshta e ke gjetë në mënyrë, në metodë, nuk të shohin as ti po fotografi. A është vështirë më bëu se pjesë se baje ke vështirë mos më vret, na sot pam që kërkush nuk të vrejë gjatë kohës që i bësh fotografi. Mos po rit vin guxim. Duhet më pas shumë guxim. Shamun fillim çaj çanis për më marr me çto. A gjithmonë kam qenë dy luftë me veten atë boj, a mos te voj apo mshe, as po mshe. Kështu duhet më kon kozja trem, edhe me ditë më afru çaj ofër, edhe me prit momentin me pas diçka interesant për sy, edhe për me bosha fotografi. A ka pas rast kur nai kusht ka vrejtë edhe të ka thonë pse për më fotografa? Kur hiç. Ka ndodhur asnjëherë? Ka shumë me dyshu. Ka shumë me dyshu, po ka teknika shambull, mund na bjalë demonstru. Shambull jam tu fotografu e kam një person që të ofër edhe bona kështë për fotografa i nalë. E fotografa i ato edhe kontakin me sy duhet për me një një gjithë. Tërën subjektin, në dy subjekt? Po bona kështë për ullë me këshyrë fotografi, na e shkrepet fotografi, ja bo. E bona kështë për këshyrit, që shu dalë, te ku dalë, është interesant. A i kam e vazhdu me më këshyrë mu. Sa alo është të dy shumë si këmë bu fotografi atina. A nëse në këshyrit që atë njëre trejt në sy, ai direkt kam ofru edhe kam ha fotografova fshije kështu që unë ato as që nuk e këshyrë dhe më dhe ajë njëre për mu ato nuk existen këshyrë apet në diçka në alë që ju në konë të e bëhë që atë lejë fotografie edhe njëre kështë e fotografoj ajë kam e hecë. Okay, për krejt ata që kam me ju ndodhë me fotografu shumbini a e ka një mesaj shumbini për krejt ata që bojnë pjese e aparatit, subjektit tyne për mu fotografu gjatë një ditës? A kemi ju thonë, mos ngurane se kjo është një lajarte dhe të ke fundi një ekspresion një tyne gjatë një dite. Nuk kime shqitë, nëse e shatë, sigurisht kemi e jetë një përcindje që ju ta kërë në atyne. Dojna për gjistio, këto nuk shqitën, këto i e nartë. Artët e na... Këti në të njoftumë se që shpëshkën, që shpëbohë komercializime dhe që ka pëshitit, që ka së pëshitit. Në është të kanë me pasë problem, që thash për shtash për në e kuptu, do më thonin e kësoj fotografie. Në është të ka për së ndash që në është të mas një kohë nuk ka me egzistu, edhe imagina se shfarë ndjenje që e fotografi mërët me siel të e njeri që e ka pasë që ato. Fotografia full shumë edhe bjen momentet njerëzve, a ka pasë nëj moment që ty të ka prek shumë dërku që e ke fotograf, që e mon men? Është një fotografi në është e preferumja, ja? Ju më konë të këthy prej një fotosetit edhe rrugës të e të qytet, u konë një fmi i vogël dikon 3-4 vjetë. Një fotografi që ka mërë popularitet këzja shumë, edhe fmi i palom, i gjytën, edhe tu palavit në për tukë, tu kajtë ashtu pak, edhe vjen një gru me një fmi të moshës njëtë si kur a e fmija poshtë. Me një dorën monat fëmijë në vetë, e me dorën tjetër, i jep diçka ati fëmijës. Edhe në këmë arrit me kapë atë momentin këqë, të jelë që unë dorën ati fëmijës, edhe do këtë edhe këtë fëmija të e mojtë. Fotografia ka qaqë kualitet, si më konë qaqë shofër, sa që kërë e bonë zëmë fotografin, më në shmija po edhe letë ati fëmijës. Nuk e di, ti sigurisht kime vazhdu me këtë lajtartit fotografisë në rrugë, edhe unë dëshirë sukses se ka shumë foto cilat mu personalisht më të rjekjen edhe më pëlqen se do mështë këtyne fotografive në rrugë jam admiru si këtyne loj fotografive. Njona për tyne është aje që e kam postu dhe vetë aje plaku në mosh që siel ka shumë ekspresion, ka shumë... Së të kësha da është më nalë të street fotografi më në të mundohë në dy pjesë portret e close-up dhe më thonë edhe environment dhe më thonë në ambient është të ndodhë një nxarje, një kontrast, një ri, një i vjetër, një i varfën, një i pasën, një i lumëtën, një jo i lumëtën. Që këtë më dhënë e që e bënë environment street photography, dhe më dhënë në ambient, po ka dhe si me portret. Ka raste kër do të me shku, i afro e shafë, që bënë e mire e lodhë, prish pu me bënë i fotografi, dhe shumit që në rostë në ashtë të ngurrojnë, po do të një gjithë dhe fjallë pak ma të ngërëhtë të ashtë të përëmi afru, edhe e bënë që atë fotografi, sigur rosti me atë fotografin që përmene, ma atë plokën. Se ka posë probleme, ke pyth, dhe me thonë? Po, ka tregu i gjelë për kërë këmë kalu, edhe këmë po i shkonullin, ato më ka dohë kë interesant, ashtë, dhe
Por mes sa se fotografie ke mujt me po këtë historina ati njerë, pe i rudhave ke mujt me po vjetë, pe i syve ke mujt me po historina ati njerë, edhe prap se prap tyrët në tina vret, një lejt busqesha, pet që ka shpres për jetë. Që është bukuria street fotografi për me parasit, diçka. Nuk kom kundër, kundër asë një zhondri tjetër, kur gjejtë. Po është një fotografi që në gjallë mas shumë të emocion për gjitha lojeve të fotografisë. Unë thashtë të uraj sukses, po kisha dosh për te një të mirë, mas e vesh jemi këtu bashk, me unë jam baja gjetë dopt në këtë pjesën mu më shef kërë të fotografoj dikën, se ka një arjen do nxarje që se cilë prej neve kem qef me nxani nxarje të fotografu, kisha dosh me ma mësu pak këtë teknikën nëse bënd që thashtë kërë dolem të rrën. Nuk qatë që e vështirë, po asë e letë jo. Që shëthash edhe në fillem do të me pasë këgja gudze, edhe me pasë një veshë e sa ma normalje. Që që në ashtaj në veshë pak ma misë e këmë pasë me do në televizor. Sa ma i thjeshtë, na i kapuqës, se diçka, edhe kamera do të më konë sa ma vogël, ma praktike. Jo, diçka shumë e madha ashtë që i bjenë në sy, me zotë shkrepjes ma pak, mund është me bo edhe me telefon. A i kem? Shkojmë. A kem është tu në e sem për fund? Në ashtë ta ma vogël. Sot merë ku gjatë një ditë, sot mas shumë të jetë në qështët në teren rrugëve? Mas shumë të që të kanë dohë? Po, aki për 15 minuta e kryu dhe i nëzirë dhe e të 15 shumë të mirë. Anë ashtë e jasë një ure dhe një ose asë një heqë. Po dhe, varët krejt për edhe sot ka fa? Sot ka njerë, sot ka karakteri interesant. Definitivisht, okej. Mas shumë të sot ka ra me nejtë nëherë? Jo, sëri shumë. Levizi, anenak, njëna dhere sot e gjeni s'kejnë të manë që ja vlenë, ma shumë të një orë, ma shumë se një orë jo. Okej. A, pindrojmë? Mirë për të rëka. Uff, ma mërdhiti pak. Vazhdojmë me emisionin tonë. Këtu kemi fotografin i Visarin. Buongiorno. Buongiorno, questo ci vediamo come disposta, questo è di facente di bella fotografia. La fotografia? Ah sì. Di una detallista non la sua? Dedico. Gli zero anni foto di camermonet. E focussoim, Mattia. Interessante la scatola. Wow. Me backlight, ma ton dritta nga propa. A po të pëlqen ty se... Interessante, është diçka që është ndodhë. Vesë kështërën e shtashtë që shikim popullata, vesë kështërën e. Kjo është një smundje të në. Edhe ma shumë këshyrin, mu ty nuk këshyrin dhe ma thonë ki ma shumë hapsirë për me... Qëpare brejë dhe këmë zonë atyre? Dhe shohim... Një super pish. Interesant, që dhe kjo këtyre e kësaj grus pak të trupët atë, po të dje që u konë të shku të dojta. Dikon po. Du më nuk. Vazhdojmë më tutje. Si që përshivet, vëmendjen matë ma dhe jem të marrën, e. Presin njëtë me shku mi marrë për në intervjis, për diri sa Visari është zhvillu detyrën e fotografit. Nga pra paskena atje kemi Serkin. Ndreqë pak. Si po kaloni dhe të një? Mirë, fajnë ditë. A i në të knosin në fotografin, shikon e vetë? E vrejti si të fotografuave, së kësërë, të nëzora në fotografin. Se pas kërë shpirtin artisit. E kam një shpirt artisit. Se pas në ditë që i qështë.